Unë duhet pyes presidentin e Republikës, kryetarin e Këshillit Lartë Drejtësisë, për cilën arsye u përzgjodh gjyqtari Arjan Alijaj, i cili është shkarkuar nga detyra sepse me vendimin numër 61 datë 13/10/1999 ka liruar nga burgu një person të dënuar për 14 vjet për marrëdhënie seksuale me dhunë. Për cilën arsye u përzgjodh gjyqtari Arjan Alijaj i shkarkuar sepse me vendimin numër 32 ka liruar nga burgu një person të dënuar për vrasjen e dashje, mbetur tentativë dhe armbajtje pa leje. Për cilën arsye u përzgjodh gjyqtari Arjan Alijaj, që ka dhënë të paktën 4 vendime të tjera për lirim nga burgu, për dënuar që kanë kryer vepra të rënda penale si vjedhja me armë dhe vjedhja me dhunë. Për cilën arsye u përzgjodh një gjyqtar që ka liruar vrasës dhe përdhunues? Për cilën arsye u shkel ligji, u shkel rregulli dhe u përzgjodh jashtë shortit pikërisht ky gjyqtar? Për cilën arsye kryetari i gjykatës Tiranë, Fatri Islami, i lidhur jo vetëm nga vendlindja me Sali Berishën, por edhe me lidhje të afërta familjare, asistent personal i Argita Berishës në fakultetin e drejtësisë, dhe i emruar politikisht si kryetari i gjykatës Tiranë, për cilën arsye kryetari i gjykatës Tiranë ka përzgjedhur pikërisht jashtë ligjit, jashtë rregullit, jashtë shortit gjyqtarin Arjan Alijaj.